Megjithse jemi në fundin e muajit tetor, në Vlorë vazhdon ende të bëhet plazh, kjo edhe për shkak të temperaturave të larta, të cilët e karakterizojnë qytetin në breg detar në këtë fund të tetorit. Të shumë janë shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Trevave, por nuk mungojnë as turistët e huaj, kryesisht gjermanët, italianët dhe francezët. Thonë se zgjedhin Vlorën pikërisht këtë periudhë, jo vetëm për shkak të temperaturave, por edhe për shkak të bukurive që qyteti ofron. Pushuesit vendas e konsiderojnë ideale këtë periudhë, duke i referuar edhe temperaturave. Unë vi nga Gjermania, jam për herë të parë në Vlorë. E kam zgjedhur Vlorën pasi këtë herë kërkonim të eksploronim Shqipërinë, duke vendosur për të shkuar në Ksamil, fillimisht dhe më pas në gjithë jugun, gjetëm një qytet të bukur këtu. Është hera e parë në Shqipëri. E zgjodhëm për shkak të sugjerimeve nga miqtë dhe nga çfarë kemi lexuar në internet apo televizione. Shumë fjalë të mira për Shqipërinë. Ne donim të vinim sa më parë. Është një shtet pak a shumë si Kroacia, shumë i populluar dhe turistik. Më pëlqen shumë këtu uji, deti, klima dhe ushqimi. Çmimet janë të përballueshme, njerëzit shumë të mirë, por nuk janë të qeshur në disa raste. Do qëndrojmë këtu dhe për 2 ditë, më pas do të kthehemi për në Tiranë sepse kemi udhëtimin ton. Sigurisht do të kthehemi sërish këtu. Të shumë të janë edhe qytetarët nga Kosova që kanë zgjedhur Vlorën jo vetëm për të pushuar, por edhe për të investuar në blerjen e apartamenteve. Blerësojnë bukuritë e qytetit, por kanë kritika për pastërtinë, çmimet dhe shërbimet në bare apo restorante, si dhe kanalet e ujrave të zeza që derdhen në det. Atë koha, shumë mirë është. Da vini që pushonin? Pe Kosove, puna me otit në rranë. Jo, shkoha me bukur për mua, e tonë se nuk ka dhe shumë, shkoha me mi që mund të bësh plash po. Mes pushuesve ka edhe të huaj, të cilët rrëfejnë për mbresa dhe mikë pritjen. Kemi bli apartament, jemi vendosë krejt verën rrimtë, pasërtia, katastrofë. Pasërtia, edhe në plash, edhe jashtë plashit. Shërbimi shumë i dopt, në për restorane, në për tepër i dopt. Vlora është fantastike. Si qytet për mende, por ne kemi këtu hyrjen tonë, ne rrim që nga Behari deri sa tjetë kohë e mirë. Mendoj unë që jemi mbi 30, vetëm nga Prishtina, një ujrat e zeza që aty pa përfundu. Gjatë muaj të torë, numri pushuesve vendas dhe të huaj në Vlorë ka qeni konsiderueshëm. Mësohet se në Vlorë, rreth 30-20% e dhomave të njësive hoteliere kanë qenë të prenotuara, kryesisht gjatë fundjavave.